vacancën tjetër, do të marrim qenin qime dredhur. Rigurt. Qenin qime dredhur është pikëri... Ah, po këtë janë shumë të zeqëm tjarush. Këtu jemi me një pudull. Mm-hmm. Dhe pudullat kanë nevojë për një farë trajnimi në hapat e tyre të parë të jetës, dhe më mbrapa ata komandat nuk i harrojnë asnjëherë. Mm-hmm. Për që dhe në rastin e pudullave kemi një përshtatje shumë mirë për pjesën familjare, ndikimi familjar, ndikimi social që ata kanë në familje. Ato përshtaten, kam shtypjen ose mësohen gjatë? Kjo është ajo raca që duhet shumë punë për ta mësuar. Duhet goxha punë për ta trajnuar, por që ato komanda që ata e mësojnë është shumë e vështirë për t'i harruar, dhe instiktet që ata krijojnë i mbajnë gjatë gjithë jetës. Prandaj dhe vlerësojnë për pjesën e memorjes. Arriten shumë këta qenushët? Pudulla ndahen në disa standarde, janë pudull toj, pudull standard, dhe normalisht këta standarde mund të shkojnë deri në 15 deri në 20 kg maksimumi. Nuk është se arriten dhe shumë, ndërsa tojt janë të vegjël, 5 deri në 7 kg. Më kjo është ndonjë lloj përcaktimi gjenetik që është bërë nga shkenca apo? Se i çuditshme, kjo është racë shumë e bukur, por nuk e dija që bëhej edhe për kishte edhe tre lloje madhësisht. Pika e tij e dobët, cila është? Le të themi, për çfarë ndoshta duhet të jenë më të kujdesshëm ata që zgjedhin këtë lloj qeni? Atëherë, për pjesën e pudullit gjithmonë kërkohet një përkujdesje veçantë për pjesën e lëkurës, sepse qimet e tyre janë goxha delikate dhe gjatë gjithë kohës kërkohet suport për lëkurën, kërkohet një cilësi e mirë ushqimi për të mbajtur qimen e shëndritshme. Shampot që përdoren duhet të jenë cilësore, sepse mund të kalojmë në dermatitet të shkaktuara nga shampot. Dhe pika e tyre dobët, siç e thash, janë qimet dhe lëkura, vetëm këto dy. E qartë, kështu që kush dëshiron t'i marë, sepse zakonisht fëmijet i preferojnë qenushët që janë të vegjël, që kanë një pamje të veçantë, si cuku, ose si pudullat. Këta përshtaten goxha në apartament dhe janë shumë fleksibël për gjitha kategorit e familjeve që duan t'i marrin. A, kjo ishte e bukur, sepse vërtet në apartament është një problem më vetë të marrësh një kafsh shtëpiake.